njerëzat mirë në thonë të rë, enën. Sa i rrada? Jo, ma herë që ta në fillim ku erdhë. Mas, si ti... Në bërë? Kërë ka pshikejt, asysh? Në bërë po pa dhe që të në kanë ullën. Ja përmendi, që ka përmendi që ato ma herë të kërë një kanë jo. Te ka fatë një daj, mos të më prejku, më në e shtyshë në fatë një. Po lë ke pali i dhe dhe e. Jo, se kom bi që është bashkë shto... Shto... Ke më nukë që e maj mirë, pa dhe? Se më ti këtë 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 adin të aman, haj, thashti. U më kaj kjo, vëllë, më shtikin në gjëna, po shlupën, po, më shtikin në gjëna adin. Haj, thash, pe bëjnë që ata, pe uli, thash, hajt vetën, thash. E bëjnë po. Edhe plus hajt lema, po plus të falenderoj kise aj type njavën tjetër, që të kishtë dalë në mlim, kishtë dalë. Po. Që ato tri, a ose ka ndaj me mu. Po si ndalë, t'jo ajdu në më njerë. Po. Bili më thanë faleminderi dhe i qëta që më prunë e heqë. Asë... Në këra talën e naj ka najtë këtë. Po. Asë faleminderi të këtë. Me nej këtë që t'ju dojnë. Për që ata dhe kesh kemë finalë. Ja, bëjnë ki këtë në vegjë është, jo. Me ku janisi me... I gjoshti. Jo, kërcëna. I gjoshti jashtë, në finale. Ta është... Në finale. Jo, ku e pashë unë e që unë lëpsh në unë dojë, së më isha që shma për në unë, më tëmë, ose... Në lojë më bakë së kjo tjetër së në gjënë, a kuptanë. Sa kritika kom dhanë, ekipa dhe vetë, dëshëm lodhë, ma... Ishë më leti. Re mirë, re... Së ngajke? Së më kanë guba laj. Se e marrë që i falë që t'i ashtë, së... I kum pëllë, e kum këti gubë, së mi mërë ki përbazë, a petajnë që t'u jetë e vetë. Shkej ke mastrunit vetë. Tyra, shikoni videon dhe përshet një gjdo levizje. Dhe tyra, detyra në monitor është. O, Fatmir, jeni të gjatë jo, vla, dim një brapa, se nësë që përnë gjerë. Dim një brapa, ju këtë atë. A, palitre. Ja, bërë i demë që përnë gjerë. Ure, ka! Opa! A, të mirë, të gjenë që e ditë të shumë të ahë? Shumër! E ti se i gjenë abë me me e të këtë një shumë. Palesën! Opa! Opa, e bërë me lëndojë! Qajnë? Qajnë? Jo, ju vjenë zonë të dritën, i dritën i se është prokë, dritën i ha. Ma po, po ti. Jo, të ma po. Po, pa pëse qajnë e qajnë e mi njerë. Të këtë rafë. Inshallah se kemi fituar, do zotë. Ah, huha. Rëndet, falem dhe. Ku? Kolla. Një dvoja për mi. Ko? Roha, e këtë të në sukses. Masi që të cërë gjenja, jo, kemë të mojë shtu i të t'i ka pagu ki. Masi të tazaroni, jemi njëri tjere. Po, bra. Shqitarë të lezat. Se ku shishte njëherë? E kanë si ullë, jo, mësë pagu që kalë se mësë e përmenë tjetëri, si sonë. Ore, thoshte këthia dhjeqën, o vla, këthia dhjeqën.
Hajde thoshte. Shumë eron për shqiptarin, më thoni vash kafe aty. A kupton ti nuk e lej se zë gjumi. Jo, ne vo kan çif për shembull. Jo se se mos ja zëngoj, po kan çif. E drejtë. Ha? E drejtë. Kjo është valla nuk i zë gjumi, më thon filoni i vash kafe keni ton. Jo, mër burr, jo se e kanë për shembull. Un flas miqësia. Kenaria. Kenaria tet. Dhe sa mua s'më lënë asë njëherë të paguaj, o dhe. Ca? S'më lënë. Shoshnia? Shoshnia, shoshnia. Ve mullëm i e po tani e kam radhën u, të pëse i zem më radhën. Njëherë tjetër. Sa më jemi radhën, zemë, kërë shakot, sa të kërë shakot njësëm. Ka ro për shemë dhe din që tusi ka për të paguajt me patitë, s'dalin hiq me tusin, se tonë jo sa i s'le me paguajt. E ne së të dalim për kapë, vrejnë. Lasin kur dalim këshu që stakojemi për një periudë. Lidhëm i 7-8 veta dhe vim hamë drekë darë. Edhe njërë e bënë njësër për shumë të paguan njërë i drekë. Do vinë beratë ata. Njërë do vim fjerë, njërë do vim vlorë. Edhe më kanë lenë asë njërë për të paguan. Njërë që e kisha radhëru për të paguan, më futoj të shtyra i. Sarë së do një drekë ësë shora? Vla, unë s'punoj regjit. Edhe 36 orë pas ka lbjosi në shpi. Ja, do vajtë, nëse ju... Vla, djelër në darkë, nesër në darkë kam motra di kinder. A të gotë. 27 do të atike janë orë, basa ne umjot. A logajti ti, ditë e fundit, të në cikë, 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 cikë. A në ojë atë ti, pasaj të kjo unë. Dvi edhe të ti, më të vitë me... Adbjosi e super letari. Asa më ka marrë malli për jo, fëmijët e mi. Akoma ka du. Po kështu? Dy orë shumë, dy orë kështu. Hajde të marrë një bluzë ose vdiqa. Po ti more që më thua më dashurë. Ore ti më thua dashurë, ka dashurë jenë, tuje. Me sa mend në koke tuje. Tuje ka dashurë. Qa thosh? Se di unë këtë dashurë o di o vla. Qa thosh, unë pa thuje. Dashurë të e din që dashurë në albiosin. Qa thosh pa mend kokun, qa? Pa mend kokë. Dhe di unë që dashurë në albiosin, te qa? O pi. Albiosin dashurë në ty o vla e mu. A thosh gjesin në albiosin. Se futësh për tjerë. E vet një gjo që qela ka drejt, ka që ti futësh kotë si pi. Hajde re mona, qaj kokën. Bravo, elo, dole ka vetja. Hajde re, ka të drejt qela se ju shakot të topë.
Tërbohë Gjesi! Tërbohë Gjesi, ola! Tërbohë! Mua më së kuaj e dashurën dhe e shikoni me ka dashurën ju! Ashtu si shte tash për Albiosi, unë kam bërë me ndu. Shumir, tu e që duashti. Unë s'kam bërë asgjë. Edhe unë me ndoj. Unë s'kam bërë asgjë. Qofsha i ka buar. Po kur e ka pashtu, ai kisa lollo. A sa vlaj jot? Normale. Do më do shefi me të stresu trunin, me do kokra shefit. O, trunis ma streson jo ti, po. Me do shefi me stresu trunin sa herë du. Hajde, hajde, se këtu më këtu. Hajde, ja, hajde, nuk këtu jam. Hajde, jem su me tjetër kanë dhe po. E, po ti jem suar me këta, jo me mua. Sa e ke hy me mu, ke dal nga vetja. Ku shun? Je dobet, Gjesi. E, co Fatmir, hec, letje me dobet. Gjesi, jem baruar. Letje me dobet, po, s'përdor të tjerët për të futur loju, s'përdor femrat, pa hajde. O, Fatmir, mos luaj, Fatmir, se kam lërë, po ik tani. Shko bërë në kravatin tim pjesë, ti ilonë. Ti ilonë i drejtë një vetër e japa. Unë si vetër e jame. Ti rrugullova njëherë, nuk ti rrugulloj me. Kërko falje për gjithë fjallë që ke nëzirë keshë ndaj meje. Kërko ti të kërkoj unë. Kërko ti e para. Mos e bërë qaqafin, mos luaj me qaqafin. Meru me mua, Fatmir, mos merë me qaqafin. Merën do të me ty tja specë në shduke. Kërko falje. Kërko faljeve. Isha la një pikë, shiko që do t'i bëj krevatit tanë. Po ti e pastron, pra. Ti e ke rregulluar, ke pastruar. Se rregulloj me o. Sa të bajon se sa rregulloj. Më sumen me, o, Fatmir, se kam shtruar të reja. Arrit tani më. Kërko ti të kërkoj. Thuaj që Fatmir jam ai miri. Jo. Thuaj që Fatmir merita fitoren. Po, po. Thuaje! Fatmiri mund ta meritoj fitoren, se jam unë që vendos, e meriton. Se s'ke sharrë një herë. Okej, pyes në gjendje. Ke bër loj. Unë kam bërë loj? Ka bërë loj, më loj të mirë. A, loj të mirë, po. Jo, unë s'kam bërë loj, ku? Ke bërë loj, je i zoti, je. Po, e mirë, jo, po lonë të tashtë, jo, po në rego. Unë këta fjallë, do, unë fjallë të mirë, do. Po, jo, të kërkoj falje, se s'kam pëse të kërkoj falje. Serios, dhjurë, dhe më ta bërë një pytje. Ma sa merë për kesh. Pys pari, as ma merë për kesh. E lam loj, në flasin personalia. Kur të kanë kap për të herë mal, si do. Se di. Si kapë me kafaz? Kam lindur në përmali. A kanë kapë me kur, tha me kafaz? E kam seriozik. Si tha Vlora mbram. O babi, gëzuar. Babi. O babi. Vlora super servile. Unë jam amatër në servilizëm. Pasha zotën e gjesë kur njësë jam servilës kujtë. Pasha zotën, pasha krishtin. Njërëzë që më respektojnë, e respektojnë edhe kash. Normale. Ma bo një gjëro. U, Fatmir. Fatmir, bëma një gjëro. Hëc, bëma një gjëro me karit. Hëc. O, Fatmir. Plash sonë, se më honë shpirtin 500 janë ditë, Fatmir. Shkojnë të reshtë. Bëma një gjëro, dhe? Kush më bo një gjëro? Ja. Hej, zë zotë. O, Lohen, Lohen, më falë si jetu marrë punë, pash zotër, vish pjusë i gjatë punë. A te bajtë kura bia unë? Mëse, e kam sërës. A, Lohen, o, Lohen, a bajtë kura bia. Jam të të pytë, mëse, e ma vjetra ashtë të. A, këtu leje, këtu. Ta bajtë tre, këtë, dy, këtë si. A, tere, boj, pes, peta, këtu, pes, këtu. O, Lohen, shenë të bonë, edhe gjasht. Lohen. Kur të them gjasht, ti logarit djeri mi dist. Lohen, në rrota. Brumin rrota? Po, të barabarta. Bravo, po pëse të barabarta? Që të nadalin peta gjithë. Pëse të bani një rrota më të madhe një matë vokër për shumë brumin? Jo, në duen të gjithë atë barabarta. Oke, mi ati bëjtë. Si kërësë s'ka dhe e sas një e shkrim. Oli le. I dhe bërë, da bërë, oli le. Da bërë, da bërë, oli le. Bëjë rumulla këtë, bëjë rumulla. Bëjë rumulla. Bo biskotat, unë bofë shqomë, bo biskotat. O, Vlorë, ma hiqë që këtë zemër, hiqë këtë. Jo biskotat, olloj! Olloj, në kura bia, jo biskotat. Mirë kura bia, më falë. Me largu këta? Me bona për rumullak për hapësit. Që të vi peta rumullak, jo skandal. Shifto, shifto. Në zërrit të pësini, me avash një zemër, që kështë një, që të më këndranë për shpikë. Oj, spitull, shto gjenë, një tëpsi e bjë në vajtë. Tëpsi, që fa e pedanë? Ta bojën këte dhe bojë, më shifë mu, që t'di peta mirë. Që ka merën e lujë? O, hiku, hiku ajerë. A ka këtu o s'ka?
Luje qik? E lujt e me rovë shpia, hajde. Pajte se kënë se në ashtër mu. Ule ma poshtë, Fatmire, vjen kamera poshtë. Kape pak poshtë, lutëm. Ule qik? Ka hik pak, va. Lori. Nusja. Edhe? Amari. Albiona. Albiona të dua jetë. Lori. Këtë gura binës do të hajë, veç do të amaja shumë. Të dua, Lori. Lere më më nashti me qajta për pak zonë. Pasha zotën a ke një roma shpif, shes shumër, disa... Ken, nuk do të mi putë të të... Se të ri publikun mi stër kotë më vërë. Jo të ma shpif, përbu, pasha zotën e të ma shpif. Ti është në e amatër, hajtë! Ajo është gjatë private. Qëto albjastu? Nuk lehëm. Ta shpifa, shta shpifa... Falim në balë folja. Ta është e më vërë se të ma shpif. Nuk ta është ty, nuk foli kushtu. A, oke, pro, më falë, pro, tash. Ska të tanë kur zhënë, të e sa të më hangër, hishë qarë letra, ke e sa të më interesohu, hishë fare. A, e kupte? Po qatë të t'jënë ti në punë, këtës... Po se i lejtari pistë, ovo. Nuk jam lejtari pistë. Nuk jam lejtari pistë. Asë nuk do jenë. Numër një, numër dy, nuk përket. Kam bëllë këto më hungër. Edhe e në ala blumin. Zjerë më. Që se kam zjerë mirën, kër i ka lam njatë njatë. Që e, kështu e bëjshë anë shpikë, kër bëjkë i mami jem diqka. Ja, mere edhe këtë. Ska gjë. Më prisha anë ti mu. Por asë bukë s'ke për tongërë më, o. Uuu, tut ma unë e ty. You are so small for me, understand? Ku ti frika shumë, më prekti mu me unë. Ti ki më flëtëru, të balkëm të lerune, s'ka ma asë një të lerim për ty. A more vesh. Mita një hapë. A more vesh. Hej. Qo më ngërthet në mu? Për shef. Për shef, du. Për shef, du. Do, sa shtu. Për atë rikën përdu, për qef. Qa rikë e se mu? E, e. Qa thëm? Po, ha, qa duket vetja, se t'ka ju shumë qef. A zbukë s'ke për të ngërë mama. Uuuu. Do vush për bukë. Do vush për bukë. Ututa, ututa. Mama, shtyra drejsh. Baby, që zdin më pira ki. Baby, që zdin më pira ki. Baby, që zdin më pira ki. Prishë anërë. A, në Albionës ma prishë, atë gura bjene. Ti ke për të fladit se ke fyrë regullat e emisionit, ke sjell letra nga jashtë që ka të bëjmë për privatësin e dikuj tjetër. E panë ata. Sa e panë? E panë, ma se... Nuk e di, unë kur isha mrena më thangë, letrat të tila nuk lejohen këtë format, ke fyrë regullat. E kanë pasat që ka... I ka lakë qela mu, unë, mirës, mira mu, gjesin, s'ka dalë kush bëvinje. Do dalë është ti, për si s'ke për t'hongër bukë, s'ke për t'hongër bukë mo, se më prisha anë vla, shko ma bëjt qika anë vrapë, shko ma bëjt qika anë vla vrapë. Kush jeti, kush jeti? Kush jeti që më prek mu me unë, më, pëse më prek e me unë? Ta më prek në erën ty? Ti më prek e mua dhe më prek e mu me unë, pëse më afrove? Ti, ti. Vla erë dhe ti më prek e mu me unë. Qa duket vetja, qa duket vetja, se bëll nari e rime... Pasë më zjerë do t'i mu nga vetja, Albios, më sua shukot. Pasë më zjerë as ti mu. Më shqifë nuk ja fut fjerëve ti, më dhe goj me më urt, shkopi cigaren dhe se nga myte era goj, more vesh ere, s'vjet turp, mer leta ti. Me mu më susiel, a more vesh, se stut na as ty, as kujt këtu, dakor, për qef, rriur për të me mu. Rriur, po, rriur se bërë të kam të leru. Bërë të kam të leru. Qo do të leru, shtë të do të nëzi jetën, më burë. Kush jetë ti, për unë do të nëzi. Unë do të nëzi jetën, që. Ti për mu jetë një kështu. Nuk je as kushi, a more vesh, me mu më sështë se ku ka striktet. Hajde, hajde, hajde që se gjiro. A more vesh, me mu mos u shty, mos se në fillim të këm të leru, se s'kom dash mi thy reglat, se këm të thanë që është... Iga frika cak, iga. Iga e frika cak, ane. Iga e friks, o friks. Friks jetë. Iga njerë, iga e frika cak, ane. Qa duke ty vetja. Që burje ti që vëllë si t'ja frika, e. Iga e frika. Qa duket. Iga lush i vogën, e lush i vogën. Iga lush i vogën, qa smogën. Ma nuk kam të leri mas më shirë për ty. O lush, o lush i vogën. O lush i vogën, u bërë e ti, more. Qa më shirë e ti, e burë, ti e bebush. Ti e aj bebush, ti e baby, që qanë. Ti aj që qanë.
këtin rakin si bebi. O, më qaj për vajzën që du. Qaj për vajzën që du. Ti aj që s'din me majtë të golin si burë. Ti aj që s'din me majtë të golin. Një minutë mësë o prish dhe tyra, Allah. Qaj për vajzën që du. Qa problemi këti? Ti s'din me majtë të golin, mësë më shit mu gangsta. Rime e kam të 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 Gjana të rana, ti më kje ofendu. Unë kje ofendu ki ba nacionalizëm e gjitha tona. Qa nacionalizëm? Fshi unë, fshi unë. Po, s'po du mi shi. Shirë për unë dhe të shpif, ka më ta shpif, për qef, me mu më sukruj keno. Po imitofat mjene? Më sukruj, nuk e mi... Nuk e imitoj unë askon, e imitoj vetën time, se s'ka më tolerime për ty. Dakor, se ki ty ish do limit. Po pse tu më afro shumë? Për qef dua. Për qef, me mua kam thënë, se s'më shaj penjë. Ti shope? Jo. Ti re, hongre derin sot, ti sot hongre derin. Nuk jam gango, kjo është gango. Po ti po si gango, po vite këtu tjerë. Unë nuk jam gango, aty afro, ku ti vjen? Unë nuk jam gango. Qa gango e mua? O do t'ja mu shpirtin. O s'ma merë ti mu shpirtin, se s'ma nje kokën strikte mu. Loj, loj, loj. S'ma nje kokën strikte mu. S'ma nje kokën strikte, amore vesh. Mere vetës atë. Ma një mu kokën strikte. Qa frita cago për nësë. I gërë zë zërë të gang startë. E në bajtë distancë, mos cigare su, mos cigare su. Ma një mu kokën hala, këm të leru në fillim se s'këm dasht. Ti për mu e morë më. Ti e për mu so small, ok? I am for you so strong, pik. Qa thuvërë, kusht të rrejtë morë për mu? I am for you so strong, pik. Qa thuvërë, kusht të rrejtë? Po, kusht ka rrejt, më bërë? Kusht ka rrejt, më bërë? Ti e për mu kaq, milingon e vogël. Dakor, kaq. Milingon e vogël. Milingon e vogël. Kur u bone forti, më bërë? Milingon e vogël. Unë s'kam dash me shit fortin, s'kam dash. Kur t'puthi klea në buzë, bone forti. S'pa nje mu ti mu kokën strikte. Kur t'puthi klea në buzë, bone forti, apo t'u t'bot t'worka? Me mu s'ma njeti mu akoma kokëtën. U bone ti gangster. S'ma nje mu kokën strikë akoma. Qa kokë e ti më bërti e lejtari marum. Heq vetë. Unet kam lanë vetë se kam tënë ke limit. Po e kom pa që s'ke limit edhe ma nuk të leroj. Ti s'ke limit më preke me hunë, më ke prek me durë. Qa? Ti unë ke prek. Mi hedhe robat. Rob? Ku ke shonë se ti më roba me gjithi roba me. Qa erdhe? Mës mu viktimizat. Së të mërë do të për seriozisht me pa vetla pa flokë. Unë jam strikë. Së të mërë do të për seriozisht me. Më folë mu e ngër ti. Pa vetla burri. A merë ti mu seriozisht ka jo. A e burra qa e më vla? Qa e më shop? Nuk toleroj ma. Ke frikë nga nominimi e ish vetla burri për nominime? Nuk toleroj ma. Nuk toleroj ma. Nuk toleroj ma. Robat e tuja ke për t'i lak e për t'i thakon për t'i lak prap. Bukën s'ke për t'a hongër mor atë se m'ke dhunu. Po. Kash, e letë me nësa për mu. Do t'dhunoj, deri sa mja këto do t'an zijetën. Do m'dhunosht i mu? Po, do t'dhunoj. Do m'dhunosht, ja, a? Ja, që këj krasnici. Oke, okay, hajde, ma e fjallën. Ma e fjallën, aje burë. Aje burë, a qa je? Oj, dështum. Oj, dështum. Oj, dështum. Oj, Përshet. O, do të mërë shpirti. Adhe unë ty. Do të mërë adhe unë ty. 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 Do të anëzi. Do të haj. Do të qesë piktushit. Ti do të dalësh mesë vetëm. Do të dalësh vetë nesër. Ki për të maru, dakord. Sepse do të anëzi jetën. Ti mu ma hanë atë që nuk thuët. Ata po, po të të organin ma shkollor. Ate që bëjmë banjo për çdo mjesë. More vesh. Janë njerës. Ti mu me mdhunu, ti mu me mprek, ti mu me dorë. O, unë e ty ka më të anzi jetën. Ku ka birë none me mprek, mu me dorë. Se ti nuk ki pa stop e ta shti ki më pa mu depresionin tem. Stop, që faj ka mund që bjetin lëra tona, më shoku? Ki me pa, me mu ka mund që bjetin lëra tona. A ishte gjë letra jo të ajo? Nuk ka qenë. Për qa më akuzove mu hajdut letra shku unë së të voda gjë? Mirë. Kam si mirë, më nuk e di. Kush e ti, Allah, mu më thirën me fatmirën dhe më kuqe, që pun kishe ti marrë dhe më shtymu me zorë do futëm dhe unë. Për i letë që s'ke rrë ka parë. Shë, epa, ke shkem ke dhunuar, ke shty me zorë, o. Nuk kam dhunu. Ke shty me zorë, o. Ke shty me zorë. Mos gënje. O, tu, si të shmitarë, marrë me që do të boj. O, viktimizos. Marrë me që do të boj, më. Përfitot ti se unë spek njëri me dorë tua. Viktim! Përfito ti se s'kom preku njëri me dorë tu! Aj, viktim! Prek shanse! Asune nuk ka shanse, ore! O tiranse! Nuk ka shanse! O tiranse, më the? Prap? Po talesh me identitetin tim, të shi? O tiranse! Po... Ma e me që ta të bëj? Ha, ha... Qa ke me me? A dash e rikon? Do me morti? Edhe... Po ku me është do ti me qunat e tiranës, me? Ha... Qunat e tiranës për talesh ti?
Kujt i thu Tiranë se ti? Ti kujt i thu me këtë tallëriku? Ata vetës. O, frikaca, Tiranëse, po ti. Oj, Tiranëse. Shishi, po tallesh me mu, vazhdo, bravo. A ti po tallesh me mu ma herët, po dhem të shi. A di si mdukësht ti mu, ma. A di si mdukësht ti. Ti e pusht. Edhe ti e Tiranëse. Ti e një kopuk. Oj, Tiranëse. Tallo, tallo me identitetin ti. Tallo dhe ti me mu. Tallo me originën ti me, mos e vrit me një. Tallo, mos e vrit me, vazhdo, tallo, tallo. Vazhdo dhe ti. Papi i kockë për mu, bukë zdo të lëratë mu. Edhe ti e një milingon. Ma e vën bukë. Jetal me originën time, dy, në ke dhunu me dorë tre, nuk të falë më lanë. Nuk të falë më. Asun ty së të falë. Nuk të falë. Jo, këto t'japin prova unë me ty bashkë me na pajtu, po biri, birit nore se ku kom bo be këto nuk ka shansë botë. Do t'a morë shpirtë. E kuptojnë që gjitha stati që ke për tërë. Ti menon, që mundimin që kam bonë për 100 ditë. Se ti këtë jarë gati ku kam bonë 100 ditë. Ja të njerëzit më kanë përkrah mua 100 ditë. Mendon se un ta fal ti me më kthy njerëzit mi në bë mashtrime për njerëzit e mi. Kur kam bë mashtrime? Ai persona ti josh, që shkon e ku di zonë në vllaz, nuk kam pa respekt më të madh që më ka bë. Ai më ka bë në streti, e më kanë bën njerëz ti se s'po hyn detoj tash më shë vën foto në vet krahas fotos teme, që më ka bë më ke bë baba jam, në shtëpi ja, foto familjare, që hyn ke pjesa ti mendon se un ta fal. Tolle që bën ti dashësh një stem. Un kam dashur. Un nuk jam bën ai gjë. Un kam lënë ti zhytesh në temë të zhytesh llum. Te kam lënë të zhytesh llumin tan. Ky e vetë një gjë që si kam fal ti, as tolle që ka bën me njerëzit e mi. O shoku, momentin që më ka ashtu. O çe, momentin që më ke na bën. O shoku, momentin që më ka ashtu. Mesazh. Se në fillim, ore, kisha dyshimet e mia kush dreshja ky e vllaz, s'ma ka bën ona as baba jam që vjenem. Ora nuk ne të më shku në banja, më po. E kuptoja... E kam të lëru, e kam lanë, okej. Unë e kam mund vetë, hajt, hajt, hajt. Momenti që më ka shu mesaj, Fiorentin Magjuni. Unë që ti i robi kam orë shoko, jetën ja besoj. Kam vite me ta në shoko, kam orë qatë të themon. Unë kam arrit fingës mbindjet e mija të dyshime që kishë e kam këty mbindje, masane. Edhe e kam lanë që të zhytet, thel, lojën okay. Teme aty ku mos ketë ku me dalë mo. Jo kja i bjerë që jo më keni shpërdu mund. Unë nuk të kam shpërdu. Dike jam e më shfrytzu mu, dike jam e më shfrytzu mu, edhe unë të kam bo në lojën ka shbukur, sa ti e ke hongër ta. Ku shu? Të shmenda. Ha? Nësë dalë njësër për prajnë. Qa do pëshme? Të shmenda në endrat. Po njëtë më shkojnë më në edhe më pashme. Po, po. Për zotin pash. Ups. Mos shaj. Padova, Firenze, Rom. Thash në përgjithësi mare, motra Zvicrës. E mendon ti se mund ta fitosh. S'po dela si preferuar, as kështu as ashtu. E mendon? Jo, kam shumë po. Ashtu, edhe unë. Edhe unë. Po mirë, më unë po shikoj këto që po shikoj unë. Ma tregoj pak fundin e dyshit. Çka keni bëj ju 3 javë të fundit? Çka bëshit? 3 javë janë shumë po. Më thuaj 2 javë të fundit, çka keni organizuar? Çka keni bëj? E në debate më shumë, janë i muzik live. Vinte dhe muzik live? Pa, pa, në ka pasar shpesh, muzik live. E i këtë vazhë ke qenë mirë e mund të në kravatë, kishe gjithë shpinë kumëtë. Ta është i të kanonë dhe zemërë. Ha? Ta në zemërë në kodë në mërpete këshu. Shë ti bjerë, jenë ka lomë të njërë vite. Do vi, do vi këtë, po i kina atë në më nërëse, më vje kishë të kësë vëllohë shumë, më vje kishë me të lomë shumë. Sa finalist do jenë më lëve. Falj, falj. Qa të fati edhe së? Falj, po se jam unë, kush më fatë? Më them 5, për shemë. Më them 4, baba. Jemë
Shtimi nesër është publik me rreth. Sa Albiosin e don publiku. Se është qesharak, është lezeqen, bën shutwork, bën lëvizje. E, po këto kote e fundit e ka dhjerë fare. Po e ka dhjerë, po e dum. I ka qef publiku këto budolla vishë. Qafja përtet ka qenë e gjumë, po. Ola Lesa dhe i mirë tjesht nuk do robi kër e në gjumë. Arxon ti një euro vot për një gjëshmë. Po e tani mos bim këto se dhe qafja ka për debata, po. Dhe kë ka për mu, unë qafja nuk e kom parje në prime. Unë qafja ka. Unë në 50 ditë, 60 ditë sa kom këtu, në prime, në qapin e kom pa vetëm ku ka qena në Sfëndsbab. Ka dërë në mua në Sprime. Kur më bu? O, e keni përpër gjithë vetë aty. Ka bërë... Tu ofendu, ofendu ti ofendu aji. Për qa ofendu? Ose është debata jo, po. E në më qa qapin, mos jam... Po atërlua jo, da. Mos jam ma e kraun, kot, më qele, e di që e ke shoke do fort. Po mos jam ma e kraun, kot, të bërë. Po me këtë bëjo, me Albiosin, pës di, asin gjë, kot. O, va, më mirë një Më mirë një armik, se sa një mik, këtu, në lojë. Me këto me është nesër ti me i Galbiosi. Mu më ke shokë. Me qapjen s'do me erë, se e ke mirë. Vlora është bërnut. Juri, me qapjen do merë. Tuci do t'ignoroj, se ka shku në finale, që do dhe gjëti bështi do heshti. Lora gjithashtu se është finale. Me qapjen që do me erë. Kotë, do shash, do bosh, do vidhe thot më falj, do t'puthi. Do baja tosësh. Love you. Qa love you? Love you në kuptimin. Se shonë atë në love you? Të dua. Si shoqe, fix. Ha? Si shoqe. Po në male të rishme ty të bën nga grena, ma. Ikë se s'du me e stresu dhe verën, se është katarro, ba fare. Jam të sopë tu, jam bëjë gjusë robë. E di vetë ka drija. Si ke në mënuar, ama? Një 65 ditë. Sa i bje? 65 ditë, më sa i bje, 2 muje 5 ditë. Po që ato mëndë, që nga qënë? Po ikë që du për të fitu s'fitoj të atë. Porto lambër. Që du në finalen, po s'fitoj të atë. Aha, po ashtu të teme gjithë dhe, ba. Edhe më themo, ma që bua finalen plus fiton. Me t'ikin këto që du në finalen, kop. Këta ka du në finalen, ba, s'ka në bastusit, ba. E ku këtu di që asje dhe bërë gjëm. Ja, ba, finalen. Që kërë, po s'kam nevoj për finale, ta një thot, kisha nevoj për atë finale. Këri kur je i fort, që e di vetë në loj që je i fort, këtë e support në jashtë në rethi. Për që e do t'i finale? Këri kur vetë e vetë, pëse e le lojnë? A i s'fo për nasi gjithë, ta një.